بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأندريم للغريم يتكون الله عز وجل فاشا ذا بكيم تيشوفي من محمد صلى الله عليه وسلم فميل نتي شوكة ذا تجد ذا تشين ديكي نروق نتيرا ديري نديت نفون تكسيبوتا ندير ستكالورا كيم برفندوار نيا etap prej etapave të ligjëratave tona, një cikël për cikleve të ligjëratave tona e kështu me radhë. Dhe ligjërata e fundit ka qenë një lloj pushimi për të filluar pasaj me serinë e re. Që them të drejtën, ku njëri mendon se çka më fillu është problematike, jo pse nuk ka çka të flet, mirë po nuk e din se prej cilës mi fillu më përpara. Andaj, duke me ndurës temave edhe normalisht propozimeve të anash që kanë anë nga vlazit e ndryshëm, kam me ndurës si të fillemi një seri e cila nuk është seri. Mirë po, është një, me thonë, një maraton, nëse kom dhe të me thonë, i cilin në vetën e ti ka seria të shumëta. Nga se kjo është një cikl i gjatë që besoj me lene Allah të azogjeli se Allah në e për mundësi, në e për shëndet edhe jetë. Dë vazhdojmë me këtë cikl një kohë të gjatë, e cili thash në vetë në ti do të ketë seria të ndryshme. Gjë seri do të ketë fillimin dhe mbarimin e saj, mi për nuk do dalim nga mbështjelës edhe korniza e përgjithshme asaj që do të fillojmë sot me ta. Thash ka mënduar se qka të fillohet, andaj nuk është tem e caktuar nga se temat kër fillojnë, mbarojnë. Mirë po, të fillojnë me diqka e që s'ka mundësit mbarojnë letë me te. Fjalla është për librin Allahut Azogjel, që të zjedhim ajetet të caktuar nga libri Allahut Subhanahu wa Taala, edhe që të mishrohim me fjallën e kryusit tonë, të njohim më drejtë, më mirë, me afër fjallën e Allahut Azogjel. Këtë fjallë cilë e me të vërtet i ka pushtuar zemër dhe besimtarë. Këtë fjallë për cilën Allahut Gjelle wa Ala thot, po të izbrisë të kjo Kur'an kodrëve do të pëlqisin nga frika Allahut Azogjel. Mirë po, zemër e njëriut do të të përjetën këtë fjallë e bartë me veti edhe nuk pëlqet atësa me i rrjedh një latë cilë e ma tepa. Kjo është për shkak se nuk njëhet fjallë Allahut Azogjel, nuk mishrohi me te, nuk e njohi me kësë mëra. Aja që më ka stimulu që të filloj me këtë temë është thash, fillimisht mos njohi a jonë me libën Allahut Azogjel si duhet. Në anën tjetër, leximi ajeteve, i po leximi cilë nuk prodhon vepër, leximi cilë nuk prodhon frikë ndaj Allahut Azogjel, e kjo është, nështë ta, shkelja ma e keqe që ka mundësi t'i bëhet fjallës Allahut Azogjel. Edhe djetarët e tjerë të shumë të sëllët kanë pas dhe përmëtarit e bujshme gjatitës e tyre, të cilët kanë kontribuar shumë për fenë Allahut Azogjel, në fund të jetës e tyre, amanet i tyre ka qenë që mirëni me librin Allahut Azogjel. Një betyn e është Shejhul Islam Ibn Taymi Rahimullah, i cili e dini se çka ka bërë gjatë jetës së tij edhe çka ka kontribuar për këtë din, në fund thot të kisha pas jetë atë sa kam kalu, këtë e ka thonë në momentet e fund të jetës së tij. Ka thonë të kisha pas jetë atë sa kam kalu, nuk do të mira jam asgjë tjetër pas me komentimin dhe meditimin e fjalëve të Allahut Azhajal. Andaj nga njëre, si kështë do të vrejni, do të marrëm një ajet, do është atë një pjesë të vullë të jetit, e do të nëzgjatë me 3, 4, dirin 5 dirëse. Për të pasë e fjallë Allahu Gjalla Ola, me të vërtit nuk ka fund. Nga se buram për e ti që nuk ka fund. Fjallë tona përfundojnë. Përfundojnë aspektin kohor, përfundojnë aspektin vendor, përfundojnë aspektin kuptimor, nëse fjallë Allahu të azogjel nuk e përshin asë nga këto aspekte. Do nuk ka mundësi ta përshin asë vendi fjallë Allahu të azogjel,
as sa përfshin koha, e as kuptimi, e as shprehjet e gjuhës më të pasur në botë që ka mundësi të klasifikohet se gjuha më e pasur. Andaj ne kemi këtë nimet para durve tona. Andaj është mizori edhe është shpërfillje e begative të Allahu xhallahu ala që ta kemi këtë nimet para durve edhe mos ta kuptojmë. Për këtë arsye thash nëse duni quheni seri ose ta quajmë si të qoftë ajo, fjala është se do të fillojmë të flasim për një thash cikël maratonik ligjëratash që ndoshta kemi mundësi t'ja dhëmë një emërtim ajo është në nënhijen e një ajeti. Një ajet e thash nga njëra do të vrinë se nuk është asnjë ajet, është gjysmë e ajetit. E nga njëra do të ndodhë që është vetëm një fjalë e një ajeti. Që të shohim se Allahu xhalla wala, të shohim jo po të bindemi. Sepse kjo është tendenca që të bindemi se asnjë shkronjë në Kur'an nuk është thënë kot. Një po e ka qëllimin e vet. Do të bindemi se Allahu subhanahu teala çfarë kujdesi ka pas për njerëzimin. Si ka zgjedhur fjalë, e si ka zgjedhur shprehjet, e si ka renditur ato, e si ka ndosurat për të pasur çfarë kujdesi Allahu ka pas për ty. Që pastaj t'ia kthesh ti se çfarë kujdesi ke ti për fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Ajetet e Allahu xhallahu ala janë të shumta. Edhe fjalët që i ka thënë në Kur'an janë të shumta. Për këtë arsye që është vështirë, thash në fillim, ta zgjedhësh atë çka do të flasësh, është e vështirë edhe që në mesin e këtyre margaritarëve të shumë të fjalëve të Allahut Azza wa Jall, ta zgjedhësh se për cilën ajet do të fillosh. Mirë po, zgjedhja ime ka qenë tek një ajet. Do të thotë e kam qelluar që të filloj me këtë, ndoshta nuk e kam qelluar, sidoqoftë, kjo është që do të mësojmë për të. Fjala është për një ajet të shkurt, i cili është vendosur në mesin e disa ajeteve madhështore. Fjalëve të Allahu xhalla wa ala në librin e Allahut subhanahu wa taala. Ky ajet na mëson neve se kush është shembulli jon. Ky ajet na mëson neve se sipas cilit model duhet të jetojmë. Ky ajet na mëson neve se kush janë udhëhecit edhe prisat tonë. Kjo ajet na mëson se kush janë mësuesit e njerëzimit. Kush janë ata që Allahu i ka zgjedh që në bazë të mësimeve, edhe në bazë të udhëzimeve të tyre të udhëheqet tokë e Allahut Azza wa Jall. Allahu subhanahu wa taala me këtë këshill që i drejtohet njerëzimit, fillimisht i drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ati i obligon fillimisht që këta të jenë të parët tu. Nëse ai që është më i dashur i pejgamberit i Allahut Azza wa Jall është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, atij Allahu ja ka obligu që këta o Muhammed, që on ti përmenda, këta le të jenë shembulli yt. Dhe këta le të jenë udhëzimi yt, andaj neve s'ta mbetë tjetër posa na të renditemi në këtë karavan të gjatë të ecim përpara. Allahu Jalla wa Ala në surën Al-An'am, prej ajetit 83 deri në ajetin 90 flet për ta mësusa. Flet për ta që fatkesisht njerëzimi nuk i nje. Edhe fatkesisht muslimant nuk i njohin edhe nuk i promovojnë vlerët e tyne. Nuk janë zëdhënset e tyne ata që duhet të jenë zëdhënset e tyne. Që të mësojnë edhe që të vetmit ata të jenë ata që e kanë të drejten e rezervuar për ta komentuar edhe të për ta sharuar fjallin Allahut Azza wa Jall. Në mes të këtëra jetëve thashtë të surës El-An'am 83 dhe në jetën 90 në fund të këtëra ajeteve Allahu Jalla wala thot wa bihudahu muqtadi, që kjo është ajeti që të plasin për te edhe në bas të udhëzimit të tyre ti drejtohu edhe udhëzohu. Kush jënë këta? Qëfar obligime kemi në ndaj tyre? Pse Allahu na ka obliguar që këta ti pasojnë? Edhe qëka janë aspektet e pasimit të tyre? Kjo do të jetë çka do të flasim për te. Do të fillojmë sot e pasaj sa në lejon Allahu xhalla wala që të zgjerohemi rreth tij të flasim për te. Fjala është për pejgambert Allahut Azza wa Jall. Njerëzit madhështor, mësues e njerëzimit, që Allahu xhalla wala i ka dërguar në tokë dhe i ka zgjedhur
që mua ta të jenë ata që do t'i mësojnë njerëzit se ka duhet të shkojnë. Sot, jetëm një kohë që kur njerëzimin është nuk ka qenë ma i hutuar, edhe ma i humbur, edhe ma i manipuluar se sa që është sot. Për që farësuje, nga se po ka mundësi manipulimi i njërit në përëndim, t'i mashtroj dhe t'i manipulej të gjitha ata që janë në tjera pjesë të botës. Edhe e kundër ta, manipulimi diku që është në lindje, po arrin shumë shpejt t'i përshri ata që janë në përëndim edhe në pjesë të tjera të botës e kështu më radhë. E dyta, kanë dalë në mes të njerëzve mësues të ndryshëm, filozof të ndryshëm, që çdo kush e ka zgjedhë ka dikon që e ka marrë teorinë e tij të shenjtë, dhe nuk ka lënë nga teoria e tij asnjë shkronjë, e çmën, e nderon, e shenjtron, edhe në bazë të saj vepran edhe i thirrë të tjerët. Na muslimanët a kemi të tillë apo s'kemi, apo jemi na jetima që duhet ta kthejmë kokën djathtas edhe majtas. Kush po bën rahmet me na zgjat dorë neve me na nxjin nga kriza që jemi në te. Ana e kam thënë Allahu xhalla kushin ata. Andaj sot shikone sistemi mësimor që mësohet. Ku do koft? Edhe te radhë edhe gjekunde dikun tjetër apo. Mësuesi i njerëzimit Aristoteli. E nxënësi i tij Platoni. E ky kështu me radhë e a i kështut, e filan shkenstari baba i njerëzimit, e kjo baba i kësë shkenci, e kjo baba i kësë e kështu më radhë. Të gjitha ta që përmendën, mas pak të që ka ka mundësi të thuhet për ta është se ka njoftë Allahun Gjellë Vala. E më ftasin për më tepra. E kuraj që se një Allahun Gjellë Vala bëhet baba i njerëzimit, mund është me paramenu se që ka ndodhë me njerëzimit. Kuraj që s'ka rrit me njoftë, kush e ka kriju, edhe kush e manë, edhe kush ja ka kthjell mend që me njof ligjin e tij, të Allahu xhalla wala, kjo nëse ky bot udhëheqi njerëzimit, atëre kjo më përkujton hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur thotë Muhammed sallallahu alajhi wasallam, çka do të bëni me një kohë kur ujqit janë barit e deleve? Kur ujqit bëhen barit e deleve. Kur ata që s'kan frikë Allahun azza xhall, edhe ata që nuk ja dojnë interes njerëzimit, i kanë qelcët e bombave atomike në dorët e tyre. Veç mundës me thonë, o Allah, në mshira e në mshira. Ata që kanë dhe njetën e tyne, ata që kanë sakrifiku, tëra që kanë pasë, në njën e mësimeve të Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk ju dhjetë as emni, e mëslasën për mësimet e tyne. Për tjeret, se kemë dërsa shumë mërzipë se nuk e dinë, mi përpse ajë që ka thonë se unë jëmë i jotë nuk e një, kjo është me keqjat. Andaj, e kemi për obligim të njojmë të bura. Ti njohem kush kanë qenë këta, me qëka i kanë dëru Allahu subhanahu wa ta'ala këta njerëz. Edhe në fund, që do t'jatë pjesa, ma e madhe që do t'ja kushtojmë kësaj serie, si të përfitojmë një nga jetë e pejgamberve në ditët e sotshme. Si të kam une Isaun alayhi salam, këtu në Prishtinë. Edhe si të përfitoj une nga Junusi, e të përfitoj nga Ejubi, nga Davudi, nga Sulemani, nga kështu më radhë. Kjo është e praktikisht që na edhe teorikisht, po dhe praktikisht dëshmojnë se këta janë mësues të njerëzimit e ne jemi zëdhënës së tyre. A ka ndër më i madh? Këta janë mësues të njerëzimit. Edhe këta janë ata që Allahu i ka zgjedhë që në bazë të mësimeve që ata kanë nisë në tokë, ata e kanë të drejtën vetmit që ti tregojnë njerëzimit si duhet me jetu, nga se ai që ka kriju këtë tokë, ai ka dërguar. Edhe në nënën tjetër, të dëshmojmë se na muslimanë jemi ata që të vetmit ua kemi rujt pejgamberve nderin edhe mësimit e tyre. Nëse i merrni që ka kanë folën Tevrat për Nuhin alayhis salam, ndoshta një i rrugës që flenë në për bërlogje të duket më mirë se Nuhi. Si në basë Tevratit, apëzër. Nëse e lezoni për Musaun në Injil, do të qohen flakë për pjetë. Kush e ka rujt nderin e Musaut përveç se Kurani? Kush e ka rujt nderin e Isaut e mësimin e drejta për te përveç se Kuranit? Kush të ka tërgu drejt për Daudin, për Sulejmanin, për Nuhin? I sëri me mija vjetë ka qenë për neve përveç se Kuranit. Andaj, mësus të njerëzimit s'ka mundësi me i njoft edhe me i pasu ma drejt as kush se sa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pasu se ti. Andi këta jemi na musliman. Kështu të Allahu na ka ndëruar.
që na të bëhemi mbrojtësit e trashëgimisë mirëfillt njerëzore. Prej Ademit alajhissalam e dinë ditën e gjykimit. Të gjithë tjerët e kanë shuar këtë rrugë. Edhe ata që për ta janë vrarë këta pejgamber. Edhe ata që për ta janë sakrifikuar dhe janë përsekutuar këta pejgamber, edhe ata në fund ja u kanë kthyer shpinën atë. Kush ka mbetë një mbrojtë, dikush që as si ka pa, as si ka njoft, as s'ka ndëgju për tyne, mirë për ka thonë se Allahum ka thonë fe bihudahum u këtëdi. Allahum ka thonë mu që me uzim në tyre ndjekit e ata, edhe në do të bëj këtë besni kresht, sa t'jam i gjallë. Që ka është kuptimi a jetit. Ndaj na e kemi barsht madhë dhe këtëm pejgamberve. Kemi barsht nga se Allahum na ka obligu me këtë. Edhe obligimi ndaj tyre vazhdan me pika që ti mësojmë në nënvijem. Mirë po, thash, rëndësia e kësoj teme nuk përfundon të këto pika. I po dira që vetëm pak, shkurtimisht, të flasë rrëth një hyrje të shkurt në teme që po flasëm një për te. Kush janë mësus të njerëzimit? Në dorët e kujda kam vetë së njerëzimi, thash, nëse e ilustron, nëse e bën një vëzhgim si përfasor global të situatës së përgjithshme, thash, nuk muj me i gjetë tjetër, nuk muna me i gjetë tjetër analizë edhe tjetër përshkrim situatës së kësaj kohë që ne po jetojmë, përveç asaj thash që ka thonë pejgamberi sa, se si do të gjendeni ju, apo si do të jetë halli juaj, kur delet e juaja u arruajnë ojqit. Kur fëmijët e juaj i kultivojnë edhe i edukojnë ata që s'kan kulturë për vetja. Kur juve i mësojnë ata që s'ka ekse më rrallë, mos të hijen në detalet e kësaj problematike. Pa e fillaj, fillimisht, sërimin e kësaj teme me pikën e partë e kësaj teme, aja është, pse e kemi obligim në që të mësojnë për pejgambert. E para kemi për obligim që të mësojnë për ta, përshka kësa Allahu na ka obligu. Edhe kemi mjafton. Mjafton për neve si musliman, që nëse Allahu na thot, ndjekin i rrugën e këtyne, e të një të ndjekim. Dhe gjene me mëmeni këtë ajat, nuk do të lezoj arabisht, nuk do të lezoj në asë një gjuhë tjetër, pos në gjuhë që e kuptojmë ne, që mos në shpëndat mendja, dirë sot vjen kuaj e përkëthimi të. Në surën El Anam, thash, ajetit 83-19, shikoni si flet Allahu për pejgambert e ti. Nëse jemi na ata që e qëmojmë fjallë në Allahu Gjalle wa Ala, le tjetë trajtimi jonë pra i këtyre burave të maj në njëni këtia jeti. Allahu Gjalle wa Ala thot, kjo është argumenti ynë, të cilë ne i adham Ibrahimit kundër poblit e ti. Ne e ngrem këtë duam në shkallë të lartë, vërtet Zoti yt është i urtë e i gjithdijshëm. Ne i dhuruam ati, Ibrahimit, Ishakun dhe Jakubin, që të dy këta i udhëzuam në rrugë të drejtë, ashtu si që patëm udhëzuar më parë Nuhun. Ndër pasardhësit e ti, të Ibrahimit alajhissalam, ne udhëzuam Davudin, Sulejmanin, Ejubin, Jusufin, Musaun dhe Harunin. Kështu i shpërblim ne ata që bojmë punë të mira. Ne udhëzuam edhe Zekrian, Jahjan, Isaun dhe Iliasin. Të gjithë këta kanë qenë nga njerëzit e mirë. Po ashtu e udhëzuam edhe Ismailin, Eljesain, Junusin dhe Lutin, seslin për tyre e ngritën bitë gjithë njerëzit. Kështu i përshkrim Allahu Gjalle wa Ala. Me përshkrim më të nata, se a i ka ngritë, këta e mësus të njerëzimit, me vlerësimin e Allahu Gjalle wa Ala. Ne zëdhëm dhe uzuam në rrugë të drejtë, edhe disa nga para arsit dhe pasarsit dhe vlezit e tyre. Ky është uzimi i Allahut, i tërhekun, do thotë, gjenerat pas gjenerat nga këta pejgamber. Ky është uzimi i Allahut, të cilin a i jep kujt e doj, nga robrit e vetë. Ne imi robët e ti, edhe neve na e ka jep Allahut këtë manat. Me e qunë ven uzimin e pejgamberve të Allahu Gjalle wa Ala, të kretë aty në burave që u përmanën emnet e tyne në këta jetë. Ky është uzimi i Allahut, të cilin a i jep kujt e doj, nga robrit e vetë. Por, nëse ata adhurojnë Zot atyre, bojnë shirkë, do të humë gjdo gjë nga jo që kanë bërë. Këta janë ata që u kemi dhe në librin, urtësin dhe profetësin, pejgamber lëkun. E nëse ata, banorët e Mekës, edhe jo tjertë, i mohojnë këto, ne do t'ja besojmë një popullit tjetër këtë që nuk do t'i mohojnë. Këta janë ata të cilët i ka udhëzuar Allahu në rrugën e drejtë, andaj edhe ti Muhammed,
që kjo është punë e jetit. Andaj ti Muhammed, ndiqe rrugën e tyre. Thuaj, unë nuk kërkoj nga ju kur fash problemi për atë. Ai është vetëm këshillë për të gjithë botrat, për njerëzit edhe për këtë tjerat krijesat e Allahut Azza wa Jall. En'am 83 deri në ajetin 90. Nëse Allahu Jalla wala vazhdim me këtë përshkrim i ka përshkruar këta burrat e mëdhej, se këta janë mbarësit e udhëzimit, se këta janë mbarësit e vlerave, të besimit të pasur dhe të moralit edhe të ndeshmërisë. Nëse Allahu këta i ka vlerësuar se këta janë në shkallët më të lartë të vërtetësisë, këta i ka zgjedhur që të jenë mbarësit e fjalës së Allahu Jalla wala, edhe në fund po përmend se edhe nga robët e tjerë ka zgjedhur Allahu Jalla wala, jep me kuptu se mbarësit e mësimeve të pejgamberëve do të jenë vazhdimisht prezent në fytyrën e tokës. Kush do të jenë ata, nuk është më rëndësi. A do të jenë vazhdimisht në bazë të trashëgimisë dikush, e a do të privohet dikush, nuk është kjo e vërtetë. E po do të jenë atë bartë të kësaj vlere të lartë të pasimit të pejgamberve, ata të cilët me të vërtetë i kanë shpalosur vlerat edhe pas edhe mësimet e pejgamberve praktikisht në jetën e kësaj bote. Andaj Allahu po i thotë banorët e Mekës. Nëse ju banorët e Mekës, ju akrebatë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe ju që i flisni gjuhën e tij, edhe ju që jeni duke e pa këtë pejgamber. Nëse ju se ndjekni këtë pejgamber, edhe ata që kanë qenë para tyre, i bjen Allahu do të thirrë që as klasin gjuhën e tyre as e kanë pa atë pejgamber. I sill Allahu xhalla wala shqiptart, ose ata që do ta ndjekin rrugën e Ibrahimit alayhis salam. Nëse bëni Israil, që Allahu tek ata e ka dërguar Isaun e Musaun e Davudin e Sulejman, nësa ta i ofendojnë këta pejgamber, e që të vradi ka zbit në gjuhën e tyre, Allahu Gjelle wa Ala nuk do të lënë pengë vërtetësin të disa njerëzë që nuk janë të denë me bartë këtë në vërtet, i për e qënë të dikur shtetë që s'ja u mërmenë aty fare, pasta ata bojnë mësus të njerëzimit, sikur se kanë qenë ata që kanë qenë para tyre. Për këtë arsye, kjo ajet është hyrje në temën tonë dhe na obligon neve pasimin e pejgamberve. E dyta, që fletë se Allah nga ka obliguar, shikoni se kush janë këta njerëz o vllazni. Këta nuk janë njerëz që e kanë lëshur rrugën e Zotit. Këta nuk janë njerëz që kanë përqesh argumentit e Zotit. Këta nuk janë njerëz të zërt i kanë nënçmu rapë të Zotit. Këta nuk janë njerëz i kanë shpërfil begatit e Allahu të azogjel. I për kanë qenë që sa ma te për i ka begatu Allahu Gjelle wa Ala, u ështu modestia dhe më tepër dhe frikën dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Këta merton e kom mësus e njerëzimit, jo gënjeshtarët e tjetë të ndryshëm. Këta e mësus e vërtet, këta e udhëhecit e vërtet, në basë të mësimive të tyre duhet të ndryqohet toka, edhe të hecë njështë për para. Thëtë Allahu Gjelle wa Ala në surën Merjem, në surën Merjem, jo rasisht ka në këtë surë kjo ajet, nga se shumica njerësat, kanë qëndrim negativ dhe të ollë për Merjemin edhe për birën e saj Isaun. Thëtë Allahu Azza wa Jall, pasi që i përmen pejgamber si kusë i sekëm në jetin e mehershëm, këta janë ata të cilët Allahu i begatoj nga profetët, pasars të Ademit, të atyre që ne i mbarë të mënuhën nga pasars të Ibrahimit dhe të Izraelit, Jakubit a.s. dhe nga ata që ne i uzuam dhe i zgjedhëm kur i ulezoshin vargjet, ajetet e të gjithë mëshirshmit, binin duke bërë sejgjë dhe qanin. Këta e robët e Allahut Azza wa Jall, këta e mësues të njerëzimit, këta duhet me dalë shesh. Kush komi i qitë shesh të apërëse? Ata që kanë thonë, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tjetër aspekt kuranor, që në obligon neve pasimin e pejgamberve, është se ata janë të vetëmi të garantuar se nuk devijojnë kur. Gjdo kush, sa do qëtët i ëmbël me fjallët e ti, sa do qëtët i këndë shumë me veprat e ti, nuk është i garantuar se nuk devijojnë. Andaj, sa të është a i gjallë, mbetet libri ti i hapur, edhe nuk dihet se cëllën pjesë do ta marrë njerët e ta pasojnë. Nuk është i garantuar. Ndodhë që i fillim ka qenë i mirë, e kur ka qenë i mirë nuk e kanë, ndje kur njerëzit, kur ka shtramu, kur ka dredhu, kur ka lejthit, njerëzit e ka marrë këtë pjesë, të jetë se ti të ndjekin dhe kështu ka me të historie, ti e shkruar se në këtë bazë dhe vijimit e ka ndjek njerëzit.
Mesela peygamber de Allahu